Zyra e Omonias në Gjirokastër është thyer gjatë natës nga një endacak, I cili është lënduar edhe vetë. Mësohet se ai nuk kishte qëllim grabitje në objektit, por vetëm shfrytëzimin e tij si stre. Megjithatë, punonjës të zyrës, pasi konstatuan xhamat e thyer, një llaj gjaku për dhe si dhe rrëzimin e dokumentacionit në tokë, e cilësuan ngjarjen një akt vandal, madje aluduan edhe për motive të mundshme politike. Kanë hyrë brenda në zyrë, kanë hedhur dokumenta në sheshe e kështu. Për të vjedhur tani nuk konstatova në një, mund të ketë dhe në një birë politike tani, që të vinë të këzyrat e Omonias e të partisës të drejtave të njeriut. Këto dyshime u hodhën poshtë disa orë pas ngjarjes, kur policia doli zyrtarisht me një komunikat. Ajo sqaroi se thyerja e xhamave është bërë nga një endacak, emri të cilit nuk bëhet me dije, që ka dashur të kaloj natën jashtë, ndërko zyrtarisht policia nuk I ka vijuar më tej hetimet, pasi si pas saj kjo gjë nuk është kërkuar nga të dëmtuarit.